Dhuna fizike në program, ish banori Big Brother VIP, degenerim mesajet që japin emisionet tek ne. Ish banori Big Brother VIP, Meridian Ramçaj, ka reaguar pas dhunës mes vajzave në programin e dashurisë. Në një reagim në rrjetet sociale ka quajtur këtë si degenerim total. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndër të tjera ka thëmbuar dhe televizionet që përcjellin të tilla mesazhe tek shqiptarët vetëm për klikimin. Mesazhet që japin emisionet tek net i gëzojnë milionat e shikueshmërisë janë degenerim. Veprimi dhe gjendja sipas kuptimeve degeneroj, degenerohem, degenerim moral, degenerim politik, ideologjik, degenerim revisionist, degenerim i farës së llojit, degenerim i njerëzve, degenerim i një partie, i letërsisë së artit, i aparatit shtetëror, ka shkruar ndër të tjera Meridian Ramçaj.